Qa bëjnë disa çdisa. Ta e kanë teresi. Le ta teprojnë kush zë. Dalit na bëjnë diss dikush në Shqipëri edhe sqarohemi. Pa i ra në qafë, s'i bim njeriu në qafë, po gjithsesi çdo kush ka mendimin e vet. Ai le të bëjnë disa, se ai do me nxjerrë inatin e motrës vet. Ai mund të thonë çfarë don për mua, ai mund të thonë për mua që unë qihem për famë. Le ta zejmë është ashtu siç thotë ai. Të paktën mua të familjes nuk më janë qi nëpër rrugë për lek. Kështu thujni atina. 88-ës. Më i keqi qofsha une, mu s'më ka punu kush në rrugë. A kupto. Mos e harroni, pika më me moral këtë jetë është motra. Edhe atë pikë më me moral në jetë ai s'e ka. Se ka shit në rrugë të Italisë. Prandaj është ashtu ai, se i ka dalë e vërteta dhe prandaj çmendet. I thonë, jo po i varfri, jo po i varfri. Ça të bëjmë, ne të varfrit, 4500 euro na bën një palë atlete, vlla. Unë e kom kokën lart, a kupto. Edhe thush ça dush ti. E kam pas në vend mos me të thonë mo, rëndësi po ti të rru karin, ti ja qiro veç vetës tate, askuj tjetër nuk di me ja qiro, ti veç vetës tate. Ne na kemi dis Tiranët, kum thonë dhe ta thom. A kupto? Ti ta karin, ti di veç mu rrafe me bo gam gam në internet. Edhe fansat e tu ta kanë pranu edhe kanë qef që ka punu motra në rrugë, as ta s'e kanë problem, prandaj ndjekin ty, se i kanë motra në rrugë edhe këta fansat e tu. Natën e mirë, edhe në birë e keni të tonë. Ciao.